madhe, mund ta shikoni videon e javës së kaluar në vitet e kaluara. Edhe arsyeja pse kemi marrë mi demonstru është sepse kemi pas disa pyetje prej shikuesve se tani mrapa edhe pse e kemi spjegu me fjalë, mrapa qa boj me to, a e ngrima, e moj ngrime. Do më thonë, pasi që veç kjo ka fillu, e kemi nxjerrë për ngrirjes edhe Ka fillu me u shkri po pak. Pak sa me mujtë me e pre, atëherë këto e prejmë kockat sipas dëshirës, tash më varet të so, na nuk i kemi qitë shumë krep, kështu që e shfrytëzojmë rastin. Me prej edhe ma të mëdhaja, nuk ka problem. Edhe i rujmë kështu, një qese, qese ku i nxjerrni tani frizit, po, ka edhe një, pastaj e nxjerr edhe direkt në gjellë ose në supë ose ku do që donim përgatit, të më thonë këtë formë. Në këtë kockë ka, a mundesh me i thonë përbërësit, Lin? Përveç që- Perime të ndryshme, për shembull, mundemi shtu çka doni, na këtu kemi shtu për shembull karrot, qep,